Unë e them se unë jam njeriu më me fat në botë, sepse kam taku njerëz të duhur në momentet e duhura. Një prej atyre personave është Ermonela, është Caroline Meac, profesoresha ime e këndimit, edhe është Vera Calabria, një regjisore operash e cila i ka organizuar audicionet për mua. Me Carolinën unë e kam mësuar teknikën e zonit, edhe për momentin gjendem edhe në shtëpinë e saj, edhe kam ardhur me studiu për një projekt shumë të madh që kam bërë. Me Ermonelën gjithmonë kom diskutu edhe kom fol për gjithçka që mund ka shqetësuar. Ermonela mi ka hap syt me besu me të vërtetë që mundesh me ja dalë. Më ka bo me u bind me vetë, me pas besim të vetja që me talentin të unë posedoj mundem me të vërtetë mi prek skenat botërore. Për këtë gjone falemderoj e dinë Ermonelën e kam si kur motër dhe gjithmonë jemi kontakt për gjithçka diskutojmë së bashko. Kurse Vera është personi kyç në gjithë këndrarët, sepse Vera mi ka organizuar audicionet në Gjermani dhe ashtu në kom arrit me dalë për i Kosovës më shkuar tja. Mm-hmm. Po, cili ka qenë ai moment, ama në karjerën tënde që bëri gjithë, po themi, dhatë gjithë këtë shkëlqimin, cilin ti nuk e kishe pas mënduar që do t'ishe me këta emra apo në këto skena po, duke kënduar? Ka qenë momenti kur unë kom bo audicion për operën e Berlinit, Deutsche Oper Berlin. Unë kom shku atje me idenë që nuk kom pas përboj vjeta, nuk e kom ditë unë asë njëherë njëtë përveç në Tiran, njëherë Latrak Vjatën edhe vetëm pjesën e fundit e kom po shfaqen, se nuk e kom ditë fakt sakë se qka përmban një ski operistike. Edhe shkuva aty audicionin Vera e kishtë organizu, edhe momenti që kom këndu për jurin edhe ka dalë drejtori, i Deutsche Operës jashtë edhe më ka thonë që na jemi shumë e të emocionume dhe po dojmë njëherë me të marë në Open Studio këtu në Berlin. Ai moment ka qeni pa besushëm për mu, edhe besoni vjeta në momentin që është largune, kom ranë dy gjojtë edhe kom qajtë atë shumë, edhe tash emocionume për sepse gjithmonë e kom besu që kom e pas në rukim, gjithmonë e kom besu që diçka për me arritë, po nuk e kom besu që kom e qitë atë shpejtë.